Greva e punëtorë teknik në spitalin Nisa Greza, së të ga hyrë në ditën e 18. Ka qenë një paralajmërim ma shumë se 4 muaj ditë që kemi paralajmëruar drejtërinë e spitalit që mungesa e paga adekuate me një pagë 287 euro nuk mund të punoj ma gjatë. Pas 4 muajve po themi kështu insistime që të bisedojmë, dialogojmë dhe të rrisim këtë pagë, nuk kemi pasur rezultate dhe përfundimisht para 18 dite kemi hyrë në greve, për cilën ne me njëherë pas 2-3 ditës kemi komunikuar me drejtorin e administratës të spitalit. Në fakt kërkesa jo në është pasi kërkesë legjitime, por kërkesa tona që kemi shkruar para 4-5 ditës për rritjet pagave ata, thonë se administrata nuk ne ka drejtu kërkesën dhe për me gjithë të kje nuk qapesh. Problemi është se spitali, si mas asaj që ka unë për mujme e pa, nuk për eshtim procesin për para, ka rrugë ligjore, i kemi shtjeluat gjitha, gjitha jenë të gatshme vetëm për mungon vullneti i spitalit që këtë paga të rritë në 450 euro. Dhe më thonë gjithka është në regull në aspekt ligjor, ka mështeti ligjore, ka mjetë, por pse po e vazhgisin gjështjen që të vjen deri te kjo dit, ata e dinë në nuk e di. Gjithëherë po flasim në emën të punëtorve që janë në grevë, pasi që unë i vizitoj, kam vizituar 3 herë dhe duhet i vizitoj edhe nesër, ata e në këmgull, sepse normal që nuk mund të jetohet dhe nuk mund të punohet me këtë pagë që fare e kanë. Është një punë shumë ndjeshme, të bajsh mirëmbajtjen e salave të operacionit në spital nuk është punë e lehtë, është përgjegjësi jashtëzakonisht shumë e madhe, sartë përgjegjësi e madhe e mjekut që ta kontrolloj pacientin, qashet përgjegjësi e madhe edhe këtyne punëtorët që të mirëmbajnë salat të operacionit dhe është përgjegjësi dhe me që kurset ekzistojnë mjetë e ka, atërë nuk e dipë se nuk rritin këtë paga kur, edhe vetë thash udhëheqja e spitalit e ka para pa që kërkesa aty në punëtorë është legjitime. Normali zoti shpisës gjithëherë fajtor, pasi që në moment kur lindë një problem, duhet të thret punëtorët e gjithë që duhet të thret sindikatën, spjegon dhe të thret ka mundësi, s'ka mundësi, ne bashkarit i ullë dhe me drejtorën ekzekutive dhe me drejtorët të tjerë dhe kërkesa është legjitime, modelet se si do të vi deri te përfundimi i kësaj i kemi qitë në tavolinë, ata kanë premtuar që për 2-3 ditë do të përfundoj kjo, por me gjithate kjo nuk po përfundon, neve na vje keq për shkak të pacientve, por me gjithate në rëndë parë që duhet i vi keq drejtërisë spitalit, sepse ata edhe për këta paguan.